Në 20 vjet un kam qenë dy herë në bulevard ku ka pasur shtënarmësh. Hera parë ka qenë 14 shtator vitit 98. Atëherë atë ditë kam qenë brenda kryeministrisë. Hera dytë ishte në 20 janar 2011. Atë ditë kam qenë jashtë kryeministrisë. Po në të dy rastet armët e kishit ju. Herën e parë në 14 shtator 98 kryeministria u sulmua me armë. Dhe qeveria e kohës në vend se të mbushte arkivolet vendosi të lindë zyrat bosh. Unë i pyes sot çfarë ishte 14 shtatori? Ishte gru shteti? Nëse 14 shtatori ishte sulm me armë ndaj shtetit. Atëherë me kë jeni ju? Me 21 janarin apo me 14 shtatorin? Me të dyja s'mund t'jeni. Dhe si ka mundësi në të dy rastet jeni krahun e armës? E di pse? Sepse i shkoni kanunit. Ligji nuk e nxit vetë gjysin, kurse kanuni inkurajon. Edhe ju e keni ndërtuar partinë në 20 vjet mbi themel kanunor, duke e vrarë 21 janar. E kemi kthyer 21 janarin në një ditë aleate të çdo qeverie në Shqipëri. Edhe kjo është çështja. Se 21 janari në fakt mund ta them me ironi, po s'është ironike kjo që do them. Mund shpallet si dita e fitore së çdo qeverie kundër popullit vet. Edhe kjo është një nga arsyet që unë s'kam besim. Se për 21 janarin do ketë drejtësi. Se sot për sot në Shqipëri është e pamundur. Është fatkeqësisht e pamundur që populli fitojë një gjyq kundër qeverisë vet. Dhe kjo është çështja. Bëri me dashje apo pa dashje një ngatërrës të vogël midis dy ngjarjeve që s'kan asnjë lidhje, midis 14 shtatorit dhe 21 janarit. Nuk e di a harroj apo nga që i pëlqen më tepër të filozofoj për fenomenet harron të vërtetat, por në 14 shtator pati një reagim të atyre njerëzve që vetëm një ditë më parë ju ishte vrarë lideri i tyre dhe që shpërtheu bulevard pa edhe nur dhe kush, pa parë në një drejtues partisë demokratike që t'i bënte me shenjë si që bënte Rama 21 janar për t'kaluar murin e kryeministrisë vetëm e vetëm që Rama t'merte pushtetin.